Ajo që është, domethënë problematike është fakti se një pjesë të mirë të përdorimit, domethënë të kokainës, si drogë mjaft problematike në lidhje me ndikimet psikologjike, është fakti që shpërndarësit atyre personave të cilët pas marrjes hashashit ose drograve të tjera më të lehta i sugjerojnë përdorimin e dhënien e kokainës dhe marrjen e kokainës për të lehtësuar disi, domethënë simptomat e ndërprerjes apo të varësis nga drograt e tjera që ndoshta janë dhe më të lehta, duke kaluar në një fazë të re edhe më të rëndë. Ka pacient për shkak, doktoresha, që ju vinë ju dhe i shfaqin këto simptoma për shkak të përdorimit të drogës? Po, fatkeqësisht në eksperiencën time kam parë që momentin që marrë historikun e sëmundjes, të problemeve, të shqetësimeve, ne kemi pjesë të punës tonë për të kuptuar nëse kemi hereditet për probleme psikiatrike. Hereditet do të thotë nëse ke faktor trashëgimie për problemet të shëndetit mendor. Dhe ajo që është fatkeqësi dhe që mua më shqetëson dhe më vjen shumë keq është fakti që në historikun e problemeve të shëndetësore në familje, në gjenologjinë e këtij individi nuk ka të dhëna për persona me probleme të shëndetit mendor. Dhe ata shfaqin probleme të shëndetit mendor vetëm e vetëm pse në historikun e jetës së tyre kanë përdorur drograt. Pra që thon doktoresha, u thon që jemi përdorues apo vin tregojnë brenda konfidencialitetit dhe marrëdhënies, patjetër sepse ne jemi detyruar, domethënë është pjesë e punës tonë që të ruajmë është vendim që e kemi marrë që në momentin që kemi nisur këtë profesion, është pjesë e ruajtjes së konfidencialitetit. Dhe brenda kësaj gjëje ata janë të sigurt dhe komunikojnë dhe flasin, tregojnë patjetër shumë hapur, me shumë besim, domethënë te mjeku për të kërkuar ndihmë. Të rinjt apo moshat, cilat janë moshat që vijnë kryesisht me këto probleme në shëndetin mendor për shkak të kokainës apo drogave të tjera? Të rinjt dhe fatkeqësi dhe moshat 40-40 ca vjeçare. Kur themi të rinjt, sa duket, të rinjt bëhet fjalë për adoleshentët dhe më sipër. Sidomos 27-28 vjeçarët, mosha 40 vjeçare, që tregon që domethënë këta persona duhet kanë përdorur që me ndryshimin e sistemit, domethënë në një farë mënyrë mund të ketë filluar edhe përdorimi i drogave në ato vite. Për të diskutuar pak me doktor